Përshëndetje, kjo është mësimi 13.5 dhe për sot do të shohim operatorët relativ. Një operator relativ kontrollon marrëdhëniet midis dy shprehjeve. Nëse relacioni është i vërtetë, ajo kthen true vlerën e barabartë me 1. Nëse relacioni është i pavërtetë, ajo kthen false vlerën e barabartë me 0. Pra, operatorët kemi të dy shenjët e barazimit, që të regon equal to, ose i barabart me, pra, si shemull, pesa e barabart me 3, kjo është barazimi i vërtet në programim, jo me një shenjë barazimit, dhe me dy shenjë barazimit, të regon e krason dy vlera në mjetë të tyre. Dhe shemull i dytë, pesa e pranë në rrasën e parë, pesa barabart me 3, nuk është e vërtet, kja është false, dhe programi, kompjutin e vlerën 0. Dhe në rrasën e 2, shemë në 2, pesa barabart me 5, është true, is true, pra është e vërtet, dhe programi në e vlerën e barabart me 1. Pra, për një shprehje ose relacion të vërtet, programi në e vlerën 1, dhe për një tjetër të pa vërtet, në e vlerën 0. Shenja këtu është e njohur që do të thotë greater than ose ma madhe se, kur krahason dy shprehje, pra pesa më e madhe se 3, is evaluated to 1, thot. Pra është barabart me vlerën 1, pra sepse shprehja është e vërtet, është true, dhe jep vlerën 1. Në rrasin e dytë, pesa ma vogël se 2, is false, nuk është e vërtet, pra është falso, dhe vlera që në këtën programi është 0. Shenja tjetër është less than, ose ma vogël se, pesa ma vogël se 3, is evaluated to 0, pra pesa ma vogël se 3, në rikëthen vlerën 0, pesa ma vogël se 2, është e vërtet, is true, dhe vlera që na, do në thej kompjuter është 1. Edhe kjo. Kjo shenja këtu, i pyetje me barazim, të regon not equal to. Pra jo e barabart me. Pra pesa nuk është e barabart me 3. Is evaluated to 1, thot. Është e barazleshme me 1, sepse është e vërtet, se pesa nuk është e barabart me 3. Rasti tjetër, pesa nuk është e barabart me 5. Pesa është e barabart me 5. Pra në nesë në që se shkrym, pesa nuk është e barabart me 5, pra is false, kja është e pavërdet, pra vlera dhe tjetë 0, sepse në realitet pesa është e barabart me 5. Kjo shenja këtu është me madhe baras, pra greater than or equal to, pesa ma madhe baras me 3, is evaluated to 1, pra is true, është vërtet, dhe kjo është e barabart me vlerën 1. Pesa ma vogël se barabart me 2, kjo nuk është e vërtet, sepse pesa pesa nuk është ma vogël se barabart me 2, por pesa është ma madhe se 2, pra është false dhe vlerë 0. Dhe këtu kemi një gabim, pesa ma vogël se 3 is evaluated to 1, është gabim, të duhet pesa nuk është ma vogël se 3 dhe kjo duhet 0. Kjo është gabim, kjo duhet 0. Pra, pesa ma vogël se 3 është false, dhe vlera dhe tjetë 0. Dhe kjo pesa ma vogël se 2 thamë është false, e pavërtet, dhe vlera 0. Pesa ma vogël se barabart me 2 is true, pra është e vërtet, dhe vlera që dhe në këtë programi dhe tjetë barabart me 1. Atëherë le të shohim t'i hedhe një sy se si ndërtohet në program, se si i shtrojmë
këtë funksione, pra du lëgërojmë variablet a, b dhe c. A në lëgërojmë një vlerë 5, b në 5 dhe c në 10. Dhe për të shfaqur vlerat dhe relacionet tona nëse janë të vërteta apo jo, du të përdorim funksionin printf, kemi thënë. Printf, përqindje di, bërë përqindje di, është përqindje di. Pas të ojzë do kemi pati dhe presje, variablin a, variablin b, dhe kushtin. A-ja e barabart me b. A-ja e barabart me b. Si menoni që do na si e programi? A-ja është e barabart me b. 5 e barabart me 5. Po. Pra, outputi dhe tjetë true, ose e barabart me 1. Computer dhe nësillë dhere 1. Rasti tjetër. Përqinje d bazë përqinje d is përqinje d. A c a ja barabart me c. A ja 5, c ja 10. A ja është e barabart me c? Jo. Is false. Pra, kompjuteri e programi në asile vjen 0. Në rastin tjetër, a ja mamon se b. Të kalem shkurt. A ja mamon se b. Nuk është e vërtet dhe do marrim vlerën 0. Aja mamon se C. Aja mamon se C nuk është e vërtet, do kemi vlerën 0, putin 0. Aja ma vogël se B. Aja ma vogël se B nuk është ma vogël se B, është e barabart, vlerë dhe tjetë 0. Aja ma vogël se C. Aja ma vogël se C, po, është e vërtet, true, vlerë dhe tjetë 1, outputi. Aja nuk është e barabart me B. Aja është e barabart me B, kjo është false dhe tjetë dhe të në rëzdoj vlera 0. Aja ndryshme nuk dhe tjetë e barabart, nuk është e barabart me C. Ose nuk është e barabart me C. Aja nuk është e barabart me C. Pra, do kemi e vërtet, do kemi vlerë 1. Aja mamon se barabart me B. Aja mamon se barabart me B. Po, plëtsën kushti, plëtsët kushti i barabart, është true, dhe vlerë dhe tjetë 1. Aja mamon se barabart me C. Aja 5, C ja 10. Aja mamon nuk është. E vërtet, pra, është e kundërta, false, dhe do na outputi do të jetë 0. Aja më vogël se barabart me B. Aja më vogël se barabart me B. Plotësohet kushti i barabart, se më vogël nuk është, pra janë barabarta. True, e vërtet, dhe vlera do të jetë 1 outputi. Aja më vogël se barabart me C. Aja më vogël se barabart me C nuk plotësohet kushti, sepse C janë 10, aja 5. Dhe do kemi dhëna është false dhe do kemi outputin 0. Pra, e po t'i shohim edhe këto, do t'i shohim pastaj gjatë edhes në program. Kalojmë në code blocks. File, New, Project, Console, Go. See, next. Asini 35 sa program. Finish. Ja po na programi. Atëherë deklarojmë variablat. Tam int, nëmër të plot, tam e marim të barabart në 10, tani, e shkëm qenë barazinit, a e barabart në 10, presi, bëja e barabart në 5, pas e marrë të rritë, s'ka e si, dhe të cëja e barabart me 20. Në ndekare,
e ka dhe një rish nga poshtë. E printes tam për qini di. Atëherë për qini d. E varavat në përqinje në lehen e variabli tjere pra të integer përqinje dë is ose është të vajmë është përqinje dë pra është blere e njëtë përqinje dë. Shumë variabler A, presje B, presje edhe në fund vendosim kushtin. Në fillim themi A-ja e barabart, pra me dy shenja barazimi, B. A-ja barabart me B. Atëherë, ka një hapsirë, për ti shkrytër më shpejtë. Kaj dhe në copy paste dhe bëjmë në shimet e duha. Paste. Tani besoj që programi jonë është gati. Shkojmë të ekzekutojmë. Tipojmë run. Dhe do të shohim verat. Pra në rastin e par, tam kemi krasuar shprejhen a barabart në b. Pra verat të integer a dhe b. 5 e barabart me 5 është rezultatet është 1, pra kjo është të vërtet, shprej është të vërtet dhe në rezulton true. True në jetë gjithmonë 1. Në rastin e 2, 5 e barabart me 10 lera është 0, sepse kjo në shprej nuk është të vërtet, pra është false. Rasti tjetër aja ma modhë se b, 5 e ma modhë se 5 nuk është të vërtet, është false dhe në rezulton me 0. Rasti tjetër a ma modhë se c, 5 ma modhë se 10 për sëri është false dhe kemi dherën 0. 5 ma vogël se 5 është false, kemi 0. 5 ma vogël se 10 është vërtet shprehja dhe programi në kësen vlerën 1, pra që do të thotë se është true. 5 nuk është e barabart me 5, kjo shenja këtu do të thotë nuk është e barabart, pra kjo është e pa vërtet, dhe marim vlerën 0, sepse 5 është e barabart me 5. 5 nuk është e barabart me 10, po, kjo shprej është e vërtet, dhe programin asilë vlerën 1. 5 ma modhë se barabart me 5 është e vërtet, sepse plëtsëm kushtin 2 të barabart. 5 ma vogël se barabart me 5 është e vërtet, dhe të sot përsi kushtin 2, dhe kemi blerë 1 në 2 raset. 5 ma modhë se barabart me 10 nuk është e vërtet, dhe kemi blerë 0, pra është false. Dhe 5 ma vogël se 10 është e vërtet dhe dhe marim rezultatin 1. Pra, ky është mësimi për sot. Mirë pafshim dhe mirë takoshim në mësimin e ardhshëm.